Një pjesë të orëve të pasdites, Papa Françesku e kaloi duke kryer lutjen mbrëmësore në katedralen e Shen Palit. Signore, vieni presto in mia aiuto. Al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Kreu i Vatikanit përmendi fotot e klerikëve martirë të vendosura përgjatë bulevardit Dëshmoret e Kombit, duke i quajtur shembull të vuajtjes dhe rezistencës gjatë regjimit komunist. Ati i shenjë dëgjoi gjithashtu edhe rrëfimet e dy klerikëve që i mbijetuan torturave, çaste gjatë të cilave ai nuk ka fshehur emocionet. Në dhjetorin e vitit 1944 erdhi në fushë shtetëror partia komuniste ateiste, e cila në parim kishte eliminimin e fesë, të synuqshtu, të shtuk të klerin. Në zbatim të këtij programi me njëherë fillaj arrestimi, torturimi e poshkatimi i qindra meshtarë dhe civilve. Për 7 vjetë me radha arasi, të e dardë gjaku i pafajshëm i besimtarve, ku disa për ty në parë poshkatimit vërorishin rënloft krishti me letë. Para qindra besimtarve dhe klerikëve, Papa tha jo pa shaka se ai nuk ishte xhelati apo gjykuesi i tyre, ndërsa i këshilloi të gjithë të kërkojnë ngushëllim vetëm te Zoti. Ndërsa doli nga katedralja, Papa gjeti edhe një rastin të takohet me njerëzit.